Абдулао. Красничи. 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 Абдулао. Абдулао. Красничи. Абдулао. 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 Красничи. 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 Абдулао. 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 Красничи. Красничи. Абдулао. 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 Красничи. Абдулао. Красничи. Красничи. Епавлевшме. Абдулао. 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 Красничи. Красничи. Абдулао. Епавлевшме. Красничи. Епавлевшме. Komisioni votues, pas procedurës e votimit të fshehtë dhe numërimit të votave të deputetëve të kuvendit, për emërimin e një antari të bordit të Radiotelevizionit të Kosovës, në seancën plenare të mbajtur 6 qershor 2018, konstaton se në votim kanë marrë pjesë 85 deputet. Të pavlefshme janë 4 flet votime. Votat e fituara për kandidatet të propozuar për emrimin e një antari të bordit të Radiotelevizionit Kosovës nga radhët e komunitetit shumicë shqiptar janë. Arjan Krasniqi ka fituar 39 vota. Labeat Abdullau ka fituar 22 vota. Faleminderit. Nuk e nga numri pjesëmarrës në votim. Asnjëri nga kandidatet nuk i ka marrë gjysmën e votave cilat është dashurë.